Posedonte armë zjarri në banesë, vihet në pranga një 52 vjeçar nga policia e Fierit. Gjithashtu në pranga ra edhe një 34 vjeçar i shpallur në kërkim për konflikt me armë zjarri. Sipas njoftimit të policisë, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Fier, bazuar në informacionet se një shtetas posedonte armë zjarri tip pistolet, organizuan punën për kapjen e tij. Si rezultat u arrestua në flagrancë shtetasi DL, 52 vjeç, banues në Fier. Gjatë kontrollit në banesën e këtij shtetasi, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri tip pistolet, një fishek arme zjarri, si dhe një palë pranga të ngjashme me ato të policisë. Gjithashtu nga këta specialistë u bë arrestimi i shtetasit RÇ, 34 vjeç, banues në Fier. Gjykata e Fierit ka caktuar ndaj këtij shtetasi masën e sigurisë arrest me burg, pasi dyshohet se gjatë një konflikti të ndodhur më datë 21.11.2025 ka qëlluar në ajër me armë zjarri tip automatik. Materialet procedurale iu referuan Prokurorisë së Fierit për veprime të mëtejshme.